85 vjet më parë një nga figurat që mbaj si poeti Monson në fond u nda nga jeta në Egjipt. Sipas korrespondencës së tij, ai donte të prej në qytetin e Fierit, mirë po letrat e autorit u zbuluan shumë më vonë, ndërkaq që ai pret në Gjirokastër. Akademikët Jorgo Bulo e Floresh Adado e kanë kujtuar këtë figurë me vargjet e tij patriotike dhe fabulat e përshtatura në Shqip. Me Çajupin niste shfaqjet në jetën letrare shqiptare, tipi i poetit qytetar, që ndjen nga të parët bashkë me Konicën e ndonjë tjetër, krizën e idealeve trilindjes, edhe pse me to e lidhnin mirë afi. Pse u prit në mënyra të ndryshme vepra e Çajupit nga kritika, e cila ose i thuri himne, ose i lëshoi anatema. Përcaktimi i individualitetit të Çajupit si fabulist origjinal apo poshtatës, nuk ka tërhequr sa duhet vëmendjen e studiuesve tanë. Në kohën kur Çajupi botoi vëllimin me fabula të marrë nga La Fonteni, në letërsinë tonë një traditë e lëvrimit të fabulës, nga krahasimi me Paraarsit dhe Bashkohësit, Çajupi shkruan për 7 fabula në një interval më të gjatë. Ishte vetëm një përkujtesë e vakut në 85 vjetorin e vdekjes së Çajupit, të cilët asvari nuk i është ruajtur nga dëmtimet, e përveç kësaj, Çajupin e kanë heshur edhe nga tekstet e librave shkollorë.